Eventi që do jetë 2 ditor që koncert në Gur, është 2 ditë, do me thënë, dhe fillon në orën 8 të darkës, të datës 15, do me thënë, të ditës të sotme, tek qafa e pazarit, do me thënë, tek kjo pjesa këtu. Fillon me muzikë live dhe pastaj do vazhdoj me DJ, do me thënë, kemi disa nga emrat më prestigjios të muzikës kosovare, shqiptare, të trevave bar shqiptare dhe shpresojmë të zgjasi deri në orët e para të mëngjesit. Bashkia ka marrë të gjitha masat që rrugët janë të bllokuara, domethënë kthimi në pedonale, projekti i kthimit në pedonale të pazarit. Do jetë një provë shumë e mirë sot. Do kemi sot kemi Positive Cuts, kemi Funky Williams, kemi DJ Cool. Besoj se janë emra të njohur për publikun shqiptar. Dhe në qofë se jo janë të gjithë tëftuar që të ndjekin sot dhe jam shumë i sigur që në qofë se i dëgjojnë sot dhe vazhdojnë të ndjekin në pjesën që ju ngele, do më thënë. Dita e dytë është në Kalane Gjirokastrës dhe atje është kryesisht muzikë rock alternativ dhe live. Kemi grupin e mirë njohur Azje Sigur Djeli, Albani Manin i cili është dhe një nga organizatorët e këti eventi. Kemi Drena Bazin, kemi Peter Pan Zigzag Orkestra, kemi Peter Pan, kemi DJ Oda Haliti dhe urojmë, do të thonë, dhe shpresojmë që të gjithë të marrin pjesë, të gjitha grup moshat, por besoj se nata 2 do jetë më shumë për pjesën e rinis dhe për të ndëjtur deri në orët e para të mëngjesit. Kemi dhe një event shtesë, do të thosha, nuk është 2 ditor, është 3 ditor dhe mbyllja, po, ju e këti event, ishtë një event totalisht tjetër dhe është i mirë njohër e cila është Portokalia, e cila do jetë në datën 17, në orën 9 të darkës, dhe ksheshi i qerqizit. Portokalia, Lëvizë, do me thëmë. Fokusi i bashkisë të Gjirokastrës ka qënë totalisht, plotësisht, do me thënë, pjesa me madhe fokusit ka qënë, ka pasur një përqendrim dhe një mbështetje shumë dhe madhe ndaj aktiviteteve dhe ndaj pjesëve të zhvillimit të turizmit, të zhvillimit kulturor të qytetit dhe të rijetëzimit të pjesës karakteristike tradicionale të Gjirokastrës. Kjo ka qenë një prioritet që kemi punuar natë e ditë, thënë, ne stafi i trashëgimisë kulturore, i turizmit, me mbështetjen e plotë të kryetares të bashkisë, me të vërtetë jemi munduar, do me thënë, me ato forca që kemi dhe me ato mundësi që kemi, që t'i japim një zhvillim dhe një fokusin që i takon, ma dje ky, unë them është vetëm fillimi, por besoj nuk e di atë do t'a gjykojnë qytetarët, do t'a gjykojnë ju, do t'a gjykojnë vetë puna dhe konkluzionet e punës tonë, se ku do dali e gjithë kjo mundë.